shumë mirë me fazën e parë të implementimit të projektit për parkimin e sheshit Çerçizit. Kemi pasur një ecuri të mirë të projektit edhe me vendimet e këshillit, pasi gjatë gërmimeve kemi pasur edhe në plan të parë gjetje të mureve rrethues, por që sipas ulumtimeve të bëra nga vetë arkeologët, janë pjesë të mure mbajtës të këtij sheshi që datojnë rreth 1920-s, pra lidhen me fillimin e ndërtimit të këtij sheshit me së bashku me hotelin. Jemi aktualisht kemi lidhur edhe marrveshjen trepalshe me arkeologët, nëse do të kemi gjetje të tjera. Është bërë gjithë dokumentimi i pjesës së murit, i cili do të rilidhet më pas me të gjithë tregimin edhe të sheshit të sistemuar si pjesë e gjetjeve të gjithë ndërhyrjes. Do jetë një vazhdim i këtij projekti. Është ndërkohë kemi kaluar në këshill edhe fazën e dytë. Kemi parë shumë elementë që lidhen me pjesën e shtrimit, jo vetëm të infrastrukturës. Është një ndërhyrje shumë e nevojshme për gjithë planin e menaxhimit tërësor të qytetit UNESCO, pasi me anë të këtij parkimi ne më pas do të garantojmë të gjithë pjesën pedonale të qafës së pazarit. Sot aktualisht sheshi shfrytëzohet si një parkim në sipërfaqe, por që normalisht në një qytet me vlera të trashëgimisë botërore nuk ishte e pranueshme, kështu që dhe ne në këshill e kemi ndjekur me detaj të gjithë elementet që lidhen, elementet arkitektonike dhe jo vetëm funksionale, dhe do të jetë një nga rekomandimet e plotësuara për të gjithë ndërhyrjen e qendrës historike dhe patjetër që do të shtojë vlerë dhe të gjitha bizneseve përreth, të cilat do të jenë lehtësisht aksesueshme në çdo orar. Ky është aktualisht muri i cili krijoi dhe në aspektin mediatik debat, por që tashmë është studiuar gjërësisht, ashtu si që është i njëti mur që gjejmë edhe në pjesën e pasme, në pjesën fundore të sheshit, të cilë nga ka treguar që nuk ka vlera historike, le të themi. Megjithatë është dokumentuar tërësisht si pjesë e të gjithë historikut e shtresave historike të gjithë sheshit. Ndërkohë, një tjetër problematika që na jua e spostimit të bustit të Çerçizit, hartuam një projekt të detajuar për spostimin e ti, ka filluar tashmë, e kemi kaluar në një pjesë të pasme të sheshit, ku do bëhet ndërkohë gjatë punime të bëhet edhe gjithë restaurimi i të gjithë bustit. Pra, janë integruar më së miri në këtë projekt, në fakt po e flisim dhe me PSZ-n, të gjithë hapat e një projekti të mirëfillt infrastrukturor, por edhe me të gjithë hapat e këshillit ton kombëtar, duke shkuar deri dhe në restaurimin e veprave. Ka qenë 2-3 çështje të vogla që në një farë mënyre e kanë kufizuar pak atë ecurinë e kantierit, deri diku kanë dalë pak jashtë programit, megjithatë tashmë çështjet i kemi saktësuar dhe siç thash në këshill kemi kaluar edhe fazën e dytë të projektit që do të fillojë dhe të implementohet edhe ajo shumë shpejt. Po po po. Kemi bërë një rishikim të programit mbas gjithë sa që tha ministra dhe ne mundohemi domethënë që ne ruajmë fatet e mbashme duke kaluar ndoshta edhe me një turnë gjysmë që brenda vitit të përfundojmë. Maksimumi, nëse do bëhet sipas parashikimit të mbashëm, është marsi i shafatit të mbit. Por gjithmonë jemi me shpresë pas kemi të papritura të tjera si këto deri tani, që të arkeologjike në fund vitit do të përfundojmë. Do të kemi 300 parkingu edhe patjetër që sezoni tjetër e gjithë lokacion ndryshe. Ne ka pasur emergjencë këtu në Nisë. Është ndërtuar më së miri dhe në pjesën e poshtme është studiuar e gjithë elementet e arkatave që të lidhen totalisht, pra në pjesën e peisazhit urban dhe kulturor janë të integruara ndërhyrja, do të jetë një ndërhyrje komplet mimetizuar në të gjithë pasurinë botërore.